Libri Universiteti i Padukshëm. Ky libër do të arrijë qëllimin e tij nëse mundet të ndikojë për forcimin e lidhjes dhe dashurisë për Allahun dhe profetët e tij. Autori është munduar të sjellë mënyra se si ndryshon ndjenja dhe sjellja e njeriu pasi mëson më shumë. Shtimi i dijeve dhe dashurisë për Allahun dhe profetët e tij është një gjë shumë e mirë për secilin prej lexuesve të këtij libri. Leximi i këtij libri është një universitet për gjërat më të rëndësishme. Ky libër ka për autor profesor doktor Ersin Nazif Gurdogan. Libri është botuar nga shtëpia botuese Feneri. Këtë libër mund ta porositni në adresën islamishen.ch.